deklarohemi pafajshëm për gjitha pikat e akuzës si të pa qëndrueshme. Faleminderit. Ata nuk ka nevojë me mbrojt as Kosovën, as UÇK në Hagë, po thjesht duhet me mbrojt veten prej akuzave që rëndojnë mbi ta. Kula njeri, njeri ju si sa du më kujtohet aty, adin e bindum ty mrena të gjirojnë. O, tha, disa dera unë i kumprej, tha, këtu në shpitha ka pas dera, tha, njeri fshatar, mas fare as rrugë s'kije. E limon atë shpit bëhet ne transplanti zemrës, apo qka janë ato organet, ajo ka qenë për mu e pa mundur.